Në rathë parë, kjo nuk është një qeshtje që lindi në basi doli vendimi Strasburgut. Familjet e viktimave, të katër familjet e viktimave, se vë tha që janë bërë shumë kalzime penale e tjera, jo nuk është e vërdet, dhe shberë vetëm një kalzim penal nga Ministri Drejcis, kundër Sali Berishës, Lulzim Bashës edhe Andrea Prendit, është bërë dhe një nga pësëja. Dhe, po i pësëja themun, mund Ministrë Drejtësisë jo, e Finansë. Jo, ishte dhe një Damian Gjiknur, ishën dy, dy, ishën dy, dy gazime, po ishin në drejtime të ndryshme. Po, pra, në këtë asë, në këtë kuadër ishin këto ta. dy, do më thënë, që ju drejtuan spak. Edhe thosh që jetoni se eshtë veprë penali, duhet ta jetoni ju e tjera, edhe jepte dhe pra, prova, fakte, ku bazojsh dyshimi tyre e tjera. Dhe një kalëzim ishte i familjarve, familjarët e viktimave, pra, bërë një kallëzim penal dhe ja drejtuan spakut. Kallëzimi penal ata e bërë me emra konkret, si Ta. viktimat veprës penale, dhe kallëzimi penal e bërë me autor konkret, do më thënë, drejtojshin e thoshin, kalëzojmë penalisht, ish Kryeministrin, Sali Berisha, ish ministrin e brëndshëm, Lulzim Basha, dhe ish komandantin e gardës, të cilët, do më thënë, kanë kryer vrasje të cilësuara, të katërve plus edhe gjashtë të tjerë që vrasit ngele në tentativ. Dhe argumentonin me prova, me fakte, me tjera dhe në fund, kras tjera ve thoshin që kemi dhe një provë të re si që eshte video prigjimi të cilin e dorëzojmë vetëm në spak. Kur të nisi procesin spak, e dorëzojmë të video prigjimi. Kjo, kjo kallëzime është bërë një anartë të 2023. Në datën në 24 shkurt të vitit 2023, drejtusi i Spak, Dumanit, uh, i ka bërë një shkrez vendim, se kështu u cilë suave sot, gjukat dhe latë, i nuk muarë vesh i shkrez apo i shvendim, i ti, dhe i adërgoj uh, prokurorisë juridikcionit përgjithshëm të tiranës, dhe i thotë kë kemi marë djeni që kejë të një procedim penal ju në vitin 2021, da. dhe po beni hetime për këtë qeshtje, po ju dërgojmë të kalzim penal, dhe në kalzimi penal ju do shikoni që kandoj një autor që ka kryer veprën penale që lidhet me ne, që eshe kompetencën tonë, si pas e një 75, a edhe 28 kodit procedurës penale ose jo. Da. Dhe e dyta, qëfar do dali nga jetimi, ju, ju vazhdoni, të më dhe se jeni ju dhe ne po adërgojmë për kompetenci lëndore. To. Pra, ne vendosëm të adërgojmë juve për kompetenci lëndore. Kështu i thoshte prokurorisë. Tani, këtë shkrez vendimin e spak, unë e mora edhe bëra përkesa kene... ki në kimore në gjukatën, e posashme të shkallës parë. Po, pas ta shkuat në apel... Dukat e posashme të shkallës parë, tha që ju s'keni drejt të ankimoni fare këtë vendim, që po, ka marë po, spaku, dhe argumenton të pse, okay. si pasaj. Iku, pas ta në apel, që thanë? Në apel të njëjtë i gjena, thanë. Po, në konë që ka drejt, ka drejt të dumani, ka drejt shkallë e parë, dhe ju s'keni drejt, edhe këtë vendim që pëjapim sot, dhe s'keni drejt bëni asë rekurs. Asë rekurs po, lart, nuk ka të Po, nuk e një drejt. Nuk po, e një bëni ankim rekurs kundur të vendimi. Po, Ne bëmë rekursin, pa, dhe në në rekursin e kemi bërë, dhe më thënë në korrik, kur në korrik nuk ishte marë vendim në Strasburgu. Po, okay. uh, e qartë. Dhe e bëmë, dhe më thënë, rekursin, edhe në kohën që ende nuk ishte uh, filluar procedimi penal kundër Saliberishës për kompleksin partizani dhe të mere shmase sigurimi dhe dyrim paracitje, dhe më vonë arresti uh, në shtëpi, Qka do të thotë? Kje spaku, dërë në të flinë dhe gjumë.